Arifi, Beqa dhe Dajan me sfush dhe sulmi që kryesohet nga Peposhi, Daci dhe Boçi. Sa i përket Vllaznis, një lloj si javën e kaluar, në Vllazni që nis topin e parë me anë të Bekim Balajt. Hap bukur loje në të djathtë. Edhe njërë tjetër, këtë top drejtë qëndrës, kërkoj Gruda, kjo goditje, shkon jashtë. E shikëm edhe njërë tjetër në përmjet përsëritjes, Gruda që nuk arriti të ambrinte dhe në funda i top që kthehet në këmbët. Shkëm kërkojt Gruda, mundësia është ideale, Gruda, mundësia, Gruda, realizon, Ildi Gruda, nuk feston, një gol e realizuar ndaj ish skuadrës ti, minuta e 4 të zhblokohet kështu rezultati. Me festën që i takon skuadrës mike. Aspekt personal për të, është i pari i këti sezoni. E shikëm edhe njërë tjetër, doli edhe Dema, por si do qoftë, nuk arriti do të që të blokon të goditin e Grudës, i cili arrin gjejtë cepin e portës për të ndalur topin në rjetë. Shikëm Sala, goditja, shkon në jashtë kjo tentative ti, ton në këta aksion edhe Kotobeli. Krosimi drejt zonës, largon Juric, edhe njërë tjetër Kotobeli, qëndrore, goditja potente, por për fatin e mirë qarit, Kotobeli, shikëm edhe njërë tjetër topin e kësyr, dhe më pas goditja e blerim Kotobeli. E kontrolon qarit, Gruda, shë drejt zonës vjen dhe krosimi është i lartë të përpoj që Balaj, por pa mundër do të godas ashtu si që duhet për të shënjestruar portën për skuadrën e Vllaznis. Bekim Balaj ka arritur të bëjë një nisje të mirë të këti sezoni të Balaj dhe është me mundësia. Ky vertikalizim fantastik për para, Gruda ka mundësin, Gruda shkon jashtë, dy fishuar. Vllaznia me anë të Idi Grudës ishte pikërisht ai i cili e realizon dhe golin e parë. Mundësia për tjetër një dopjet, por gjithashtu dhe golin e dytë për Vllaznin që pa dyshim do të ndihmonte skuadrën për të ekzekutuar. Sala kërkon të lirohet nga dy lojtarët kundërshtar. Çoba, pasimin drejt qendrës, goditja shkon jashtë. Shikojmë edhe një herë tjetër. Fillimisht kjo rivënie anësore, insiston Sala, Çoba që vjen më tej duke lënë pas edhe qaqen për të dërguar këtë top drejt qendrës dhe në fund goditja e Bekim Balajt që shkon jashtë kuadratit me distancën nga porta që ishte mjaft e afërt në fakt, por sidoqoftë janë 5 lojtarë skuadrës së Vllaznis brenda në zonë që do të përpiqen për ta shfryzuar atë dashmë Smaili. Shikojmë topi që ulet me aty goditja. Juric tjetër nuk shfryzohet ashtu siç duhet. Minuta mjaft mirë për të besuar te Qatib Osmanit. Kanë patur disa mundësi në fraksionin e dytë të kësaj sfide. Shikojmë edhe një tjetër Smaili, ky krosim dhe në fund goditja. Sa pran ka shkuar. Çoba, Balaj që prend qëndër për të shtopi, Balaj, mundësia, Balaj, shkon jashtë. Shkëm edhe njërë tjetër, pasimin fantastiki Çobës, arrin të kryoj apsirën për të majtën, dhe në fund kjo goditje që shkon jashtë kuadratit. Mundësia është e mirë, gjata vazhdo të avancojnë drejtë zonës, blokohet më pas nga pusin në tentativën e tij dytë, kjo goditje e gjumësit, shkon jashtë. Ndikëm edhe njërë tjetër krosimi gjatës dhe në fund kjo goditje e gjumësit. Ju afrua shumë kuadratit. Karabeci. Krosimi vjen i lartë në shtyllën e dytë. Nuk e godet ashtu si që duhet. Jasgji. Kruja. Mundësia, Kruja. Krosimi shtyllën e dytë për gjumësin. Shkon jashtë. Ndikëm edhe njërë tjetër ishte ky krosim në shtyllën e dytë. Jasgji që... Gjotë këtu vërshëllima e tre fishte, Eugene Gjajës triumfon Vllaznia në Niko Dovana pas 9 vitesh, një fitore që mungonde prej shumë kosh në këtë stadium për skuadrën në Kuqe Blu me të njëni rezultat që fitone dhe në vitin 2014, fitone dhe sot me golin e Ildi Grudës që përsa këton në gjithë shka sa i përket fatëve këti takimi.